Gjatë tre ditve, qyteti Ulsterit u bë qendra e festimeve të bashkëkandetarëve shqiptaro-amerikan. Ishte festivali 13, ai që në rrjedhën e traditës grumbulloi jo vetëm shqiptarët, por edhe shumë shtetas amerikan me prejardhje nga vende të ndryshme e kultura të tjera. Vetëm këto anë, që gërshetojnë mundësinë e njohjes dhe të këmbimit kulturor mes kombeve, i dhanë që në fillim rëndësinë e përgatitjes dhe përgjegjësinë shqiptaro-amerikanëve për t'u përfaqësuar me krenari dhe seriozitet. Gëzim dhe mikpritje në tre ditët e festivalit në datat 1, 2 dhe 3 qershor. Vendi i festimeve është pikërisht kisha ortodokse shqiptare Fjetja e Shënëmaris, e njëkohësisht me të, njerëzit që përbëjnë komitetin drejtues të festivalit, që brënda 5 muajve të shkuar punuan me plot përkushtim për të organizuar një veprimtari të tillë që u ndihmua dhe nga mjaft vullnetar. Pasdita e së premtes, 1 qershori, ishte çasti i shumë pritur për çeljen e festivalit. Ai në një mënyrë përmbushi interesimin e qindra njerëzve për të kaluar gëzueshëm një fundjavë ndryshe nga herët e tjera. Fillimisht u tha lutja nga Denis Nagi dhe fill pas ti tingullit e himneve kombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe atij shqiptar, me plot emocion ngarkuan tek të gjithë të pranishmit ndjenjat e forta të patriotizmit dhe të gëzimit të festës. Përshëndetjen dhe urimin për festivalin e drejtoi zonja Konstantina Lukes, kryetarja e bashkisë së qytetit të Ulsterit, që këtë çast ajo quan një nder dhe gëzim, pasi përkatësia e saj është shqiptare në origjinën e familjes. Shqiptare që mos të kemi shumë se da për piknik edhe për panajir, edhe të mos të përëmi, sy të Ulster për në shikon. Edhe unë jam mejër e Ulsteri e thom gëzuar edhe faleminderit. Ajo, veç një ligjërate të shkurtër në gjuhën shqipe, ju drejtua të pranishëmve se ky festival e bën atë të përgëzoj për arritjen bashkësinë shqiptaro-amerikane, e cila me plot vlera i ofron qytetarëve të Ulsterit të marrin pjesë, të gëzojnë dhe të shijojnë ushqimin, muzikën dhe miqësinë e traditës. Zonja Lukes vijoi më tej se kjo fest, që ka një vazhdimsi prej viteve të shkuara, ka treguar se është një grumbullim i shqiptarëve që jetojnë në shtetet fqinj apo në shtetet të tjerë më të largët, duke e bërë qytetin e Ulsterit një qendër të rëndësishme që shpalos kulturën e pasur shqiptare dhe ja përcjell atë si vlerë të gjithë bashkëqytetarëve të Ulsterit, duke e bërë këtë veprimtari edhe një sukses më vete. Në vijim në emër të komitetit drejtues, përshëndeti zonja Meri Kodra. I cili organizohet nga kisha shqiptare Fjetja e Shënëmaris. Është pikërisht ky ambient i bukur që do të na bashkojë të gjithëve. Shpresoj se do të kaloni tre ditë të lumtur dhe gëzuar, familjarisht me miqtë dhe të afërmit, në këtë ambient të mrekullueshëm të krijuar për ju. Po, për të arritur këtë ditë është punuar shumë. Së pari, më lejoni të falenderoj kryetaren e festivalit, zonjën Diana Progri. Diana, dhe grupin e saj.
do të vazhdojnë të punojnë edhe gjatë tre ditëve të festivalit. Bashkëpunimi dhe mirëkuptimi dy gjeneratave shpresojnë se do të jetë edhe në të ardhmen për kombi shqiptar. Shpërblimi për punën e palodhur të dhjetrave dhjetra vullnetarve do të jepet vetëm nga Zoti. Ndërsa festimet hynë në rrjedhën e tyre, vizitorët dhe pjesëmarrësit në festival në vazhdimsi shtonin numër. Që prej portës hyrëse e deri në njohjen e menysë së ushqimeve, të gjithë pjesëmarrësit ndjen një shërbim cilësor, shijen e gatimeve, kënaqësinë e muzikës dhe kohën e bukur të bisedave me njëri tjetrin, që sigurisht u dha atyre mundësinë për të forcuar lidhjet e hershme apo njohjet më të reja. Pa pushim dhe pa ndërprerje, linjat e ushqimit mbulonin dhe përballonin kërkesat e konsumatorëve. E teksa mendon se merr një kënaqësi, atmosfera festive rritet me bukurinë që sjellin në mjediset e festivalit dy grupet e të rinjve valltar. Kostumet popullore dhe muzika shqiptare janë mes të pranishme ndoshta pjesa më e bukur dhe më kureshtare. Për sa kohë valltarët mbushin plot gëzim festën, shumë shpejt ritmi dhe areja nuk janë pjesë e artistëve të rinj, por ajo i përket një gëzimi të madh të përbashkët. Është kjo shkëndije e vogël që jep plot gjallëri festës, ku të mbëdhej e të vegjël gëzojnë pa pushim deri në orët e vona të mbrëmjes. Nga organizatorët e festivalit ishte menduar që për t'i dhënë më shumë larmi këtyre ditëve, do të ishin të nevojshme dhe disa qendra të tjera të vogla që të rrejtin vizitorët. Kështu për fëmijët gjallëronte një këndë lodrash dhe karnavalesh. Disa pika të tjera mundsonin lojën e fatit për përfitimin e disa çmimeve. Ishte një këndë shitje për lulet, për të pasionuarit e gjelbrimit. Një treg tjetër i vogël shitje, dhe diku më tej kafeneja apo biraria, një këndë i qetë për të pushuar e biseduar. Në mjediset e brendshme të kishës ishte qendra e zhvillimit të ankantit të qetë për shumë artikuj të vjetër dhe me vlerë. Në një mënyrë më të veçantë, interesimi të shumë vizitorëve ju përgjigj dhe njohja së brendshmi me kishën Fjetje Shën Maris, përmes një turi që drejtoi nga atë Denis Nagi. Shumë të dhëna mbi arkitekturën, ikonografinë dhe përmbajtjen e ceremonive të besimit ortodoks i shpjegoheshin vizitorëve kureshtar, dhe përmes pyetjeve interesante që drejtoheshin, merre një informacion më i plotë. Në thjeshtësinë e vet, shumë nga vizitorët mbetën të mahnitur nga rrëfimi shqip i ikonave dhe dora e mjeshtrit shqiptar Dimitër Çika, që në periudhën e 7 viteve punë është në prag të përfundimit të një vepre kaq tërheqëse dhe të bukur. Pra në shtrirje, festimet i përkasin një programi të ngjeshur veprimtarisht, ku rrezaton kultura dhe tradita shqiptare. E ky gëzim shpeshherë duket dhe përqendroket tek tenda e madhe, aty ku ndodhet burimi i këngës dhe i muzikës. Në bazë të programit në festival u paraqitën dhe artistë të ftuar: zonja Jorgia Misa, violinisti Gjergj Kote, në kitar Jani Kotnani dhe në mandolin Petrika Agolli, dhan dy koncerte me muzikë qytetare dhe serenata. Me shumë interes u prit edhe grupi Mall, i përbërë nga Brunilda Sota, Perit dhe Briken Hoxha. Në kënaqësinë e festimeve, mësuam se gjeografia e bashkëdhetarëve shqiptar ishte shumë e shtrirë, në Massachusetts, New York, New Jersey, Connecticut, Philadelphia, Florida, California, Kanada e të tjerë. Ndërsa pjesëmarrja në të tre ditët preku një shifër nga 12 deri në 13.000 vete. E ndërsa një trafik i rënduar mjetesh mund të vononte pjesëmarrësit, transporti me autobus të vegjël lehtëson televizion. Ishin grupet me ndëresa të policisë së Usterit ata që mundësuan sigurinë dhe ruajtjen e rendit, dhe përgëzimi në këtë rast është i dyanshëm. Njerëzit që morën pjesë ishin miqësorë dhe të qetë, dhe për këtë departament i policisë e shesë si një bashkëpunim të frytshëm, ku për masat e mëdha të festës kalojnë vetëm me çaste gëzimi dhe shenja miqësore. Nëse do të llogarisnim në kohë, tre ditët e festivalit shqiptar janë plot 25 orë veprimtari. Dhe për sa i përket muzikës, DJ-et Helios dhe Andrea u kujdesën dhe mbajtën një peshë kryesore. Festa ishte e gjithë bashkëdhetarëve pjesëmarrës. Me këngë dhe flamujt kombëtar, ky gëzim i përbashkët shënon edhe një sukses të rëndësishëm, që është përballimi i veprimtarive të mëdha nëpër masa, dhe për më shumë
afron bashkëpunimin e brezave të vjetër e të rinj të shqiptaro-amerikanëve, krenarinë kombëtare dhe atë pjesë të çmuar Shqipërie që ndodhet në qytetin e Ustërit.